Autoritetet belge kanë arrestuar eurodeputetin Mark Trabella në lidhje me skandalin e korrupsionit në Qatargate. Trabella, i cili gjithmonë ka thënë se ishte i jashtëm për faktet e diskutueshme, tashmë është përjashtuar dhe nga grupi parlamentar ku bënte pjesë në Parlamentin Evropian. Më dy shkurt, seanca plenare e Eurodhomës votoi për heqjen e imunitetit të tij parlamentar. Trabella u dëgjua mëngjesin e të premtes në Bruksel nga gjyqtari në kuadër të hetimit për korrupsion që synonte të ndikonte në proceset vendimarrëse të Bashkimit Evropian. Si pjesë e hetimit të Qatargate, zyra e prokurorisë federale belge kreu disa kontrole në Belgjik, në veçanti në një kasafor që i përkiste eurodeputetit, si dhe u kontrolua një llogari bankare në Liesh, u kontroluan gjithashtu dhe disa zyra të bashkisë Anthines. Si pas deklaratave të bëra në proces verbal nga Pier Antonio Panzeri, politikani belg me origjinë italiane kishte marrë nga 120 deri në 140 mijë euro për të zbutur qëndrimet e tij në lidhje me Katarin. Akuzë si Trabella e ka mohuar. Ndërkohë edhe eurodeputeti tjetër Andrea Colizano besohet jeti përfshirë në të ashtu quajtërën Qatargate dhe do të dërgohet në burg. Gjatorëve të mbrëmjes, prokuroria e Napolit ka dhënë një urdhër aresti për të, por eurodeputeti ndodhet i shtruar në një klinik për shkak të problemeve shëndetësore.